der linken Seite, Gashi, mal muss angreifen und dann Ali mit dem 2-0. Skuadra kampione e Zvicrës Bazeli kthen me urgjencë shqiptarin e kombëtarës që e kishte dhënë borxh tek Gvaduzi Naser Alin. Shtatë shkurtri ka marrë urdhën të kthehet menjëherë në skuadrën më për shkak të dëmtimit të mbrojtësit të majtë Adama Traore në stërvitje. Naser Ali ishte dhënë borxh në janar për të marrë praktik loje tek skuadra nga Liechtensteini që luan në kampionatin zviceran për shkak të mungesës së vendit tek kampionët e Zvicrës. Por tashmë duke qenë se Traore do të mungojë gjatë, Ali është kthyer menjëherë të zërë vendin e tij në krahun e majtë të mbrojtjes Kuqe Blu. Duke shfrytzuar kështu edhe shansin e tij. Ali luajti për Vaduzin edhe në kualifikuesit e UEFA Europa League duke shënuar një gol në ndeshjen kundër Nome Kalju. Naser Ali ka luajtur për shpresat e Zvicrës ndërkohë që 5 muaj më parë mori pasaportën shqiptare dhe ka luajtur një ndeshje për kombëtaren e drejtuar nga Debiazi. Një tjetër futbollist i kampionatit zviceran, një ekskluzivitet i paketës String që është në vëzhgimin e Debiazit, është shpallur futbollisti më i mirë i muajit gusht në Zvicër. Shani Tarashel, sulmuesi i Grasshoppersit, ka fituar anketën online të gazetës Blitz, duke lënë pas Mikael Lang të Bazelit dhe Dario Lescano në Lucernës. Tarashel, me origjin nga Prizreni, ka shënuar 6 herë në këtë sezon në të gjitha kompeticionet për skuadrën e Grasshoppers, ndërkohë që shënoi dhe golin vendimtar të fitores për Zvicrën në ndeshjen kualifikuese të Europianit të shpresave kundër Kazakistanit. Tarashaj duhet të vendosë nëse do të luajë për Zvicrën apo për Shqipërinë që ka treguar interes për të, por ende nuk i ka bërë një ftesë zyrtare.